Kryeministri Edi Rama ka ndarë këtë të martë me ndjekësit e tij në rrjetet sociale një video me një mesazh shumë domethënës që i dedikohet posaçërisht fëmijëve. Për Shqipërinë e 2020-s, që do të jetë më shumë e fëmijëve, shkruan Rama bashkangjitur videos, të cilën jeni duke ndjekur në ekran. Andra plot, dashurisht për nda në